السلام عليكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فلندريمي تكون الله تلاف دريمي دي باشا شوفشن بنيريون متمير تدرقوار انتون محمد فاميلي نتي شوكتتي ذنبت جيثة تتسيلت ايتي نروق نتي دي نديتن اجوكيميت. نيرينا شوكت البروفيت محمد شجوت العير باض ابن سارية tregon se një ditë i dërguar i Allahut u mbajti një këshill shumë prekse shokëve të tij, siç thuhet në hadith: wa adhana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maw'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha alayun. I dërguari i Zotit profeti Muhammed na mbajti një këshill shumë prekse, aq prekse që këshilla që bëri i dërguari i Allahut profeti Muhammed, saqë zemrat e tyre u mbushën me frikë prej Zotit, prej dënimit të Allahut, se me pas frikë prej Zotit është një gjë e mirë, se frika prej Allahut e shtyn njeriu që të kryejë detyrën ndaj Zotit, të kryejë punë të mira dhe të ruhet nga punët e këqija. Pra zemrat ju mbushën me ndroj, me frikë prej Zotit dhe ju rrodhën edhe lot nga sytë. Dhe duke qenë kjo një këshill shumë prekse, shokët e profetit Muhammed kuptuan se kjo do të ishte një këshill lamtumire. Prandaj i than profetit: ja Rasulullah, ka enëha me uajdhatu mu edhiin, fa usina, o i dërguar e Allahut, kjo këshill që na bërët duke si një këshill lamtumire, prandaj na jep një porosi. Profeti ju thot: usikum bi taqwa Allah, wa sem'i wa ta'ati, wa in ta emmar alejkum abdun habeshijun. Ju porosis që t'ja keni frikën Allahut, t'i ruheni dënimit të Allahut, dhe të dëgjoni dhe të respektoni prisit tuaj. Është fjala për prisit musliman. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan katira fa 'alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin tamassaku 'alayha biha wa 'addu 'alayha bin nawajidh. Edhe pastaj u tha: ai që ka përjetuar për jush do të vërej shumë përçarje, do të vërej shumë devijime, interpretime nga më të ndryshmet. Prandaj thot, kapuni për rrugën time, për traditën time, dhe gjithashtu ecni në rrugën e kalifëve të drejtë, që janë Ebu Bekri, Umeri, Uthmani dhe Aliu. Janë këta katër shokët më të mëdhej të profetit tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe kënaqësi Allahu te rasuaj qofë mbi shokët e tij. Dhe thot, ruhuni nga shpiket në fe, wa iyyakum ma muhdathatil umur, ruhuni nga shpiket në fe, fa inna kulla muhdathatin bid'a, sepse çdo shpike është risi, wa kulla bid'atin dalala, dhe çdo risi është një rrugë e gabuar. Në këtë hadith profeti sallallahu alaihi wasallam ka dhënë disa këshilla shumë të vëra për bashkësinë e tij, për ummetin e tij. Profeti Muhammed ka qenë këshilluesi më i mirë, bënte këshilla të arrira dhe shumë prekse, këshilla të cilat ndikonin tek shokët e tij. Edhe shokët e profetit ton i kanë mbajtur mend këshillat e tij. Dhe në fakt këshilla të tilla duhet të jenë këshilla që dalin nga zemra, këshilla që ndikojmë tek njerëzit. Se kur njeriu bën një këshill me bindjen atë që e thot, mbështetur në të vërtetën, ajete të Kuranit dhe hadithe të profetit Muhammed, duke patur bindje në atë që e thot, kjo këshill shpresohet që të depërtojë në zemrat e njerëzve dhe të ndikojë tek ata. Për shembull, kur këshillohen njerëzit që me besu Zotin, me besuar ditën e gjykimit, me kërkuar falje Allahut, me respektuar prindërit, me ruajtur lidhjet me njerëzit e fisit, me ruajtur nga gjunahet, siç është imoraliteti, pijedese, droga, konsumimi i duhanit, këputja lidhe me njerëzit e fisit, vjedhja, korrupsioni e tjerë. Pra kur këshillohen njerëzit, me u bë këshilla prekse të bazuar në Kur'an dhe në hadithet e profetit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam, me bindje në vërtetësinë e asaj që thot këshilluesi, se kjo lloj këshille me shpresën që Allahu i lartësuar ka ndikim tek njerëzit. Profeti Muhammed bëri një këshill aq prekse, aq të arrirë dhe aq të përmbledhur, sa që shokët e tij menduan se kjo do të ishte një këshill lamtumire. Prandaj i kërkojnë profetit tonë që t'u jepte disa porosi. Profeti u ka dhënë katër porosi shumë të rëndësishme. E para, takuaja. Do të thonë devocioni ndaj Zotit, me qenë i kushtuar ndaj Allahut, me ja patur frikën Allahut, me i kryer detyrat dhe me u ruajtur nga gjunahet. Ç'është takuaja? Takuaja do të thotë ti ruhesh zemrimit dhe dënimit të Allahut. Vërtet Allahu është i mëshirshëm, por edhe zemrohet.
Vërtet Allahu jep mirësi, por jep edhe dënim. Dhe në këtë botë ne vërejmë edhe gjurmët e mëshirës së Allahut, si rrezet e diellit, rreshtet e shiut, shnetin që kemi, fëmijën, pasurinë, Kur'anin, rrugën e drejtë. Këto janë gjurmë të mëshirës së Allahut të larguar. Po nga ana tjetër, në këtë botë vërejmë dhe pasojat të dënimit të Allahut dhe të zemrimit të Tij, siç janë, për shembull, smundjet që përhapen në masë, shtrejtimi kushteve të jetesës, katastrofat, sprovat e randa që mund bien. Pra ka dhe vujtje, ka dhe të këqija në këtë botë. Edhe në ditën e gjykimit, ka mirësi, është xhenet, xheneti është vendi i mirësisë, namshim. Ka dhe dënim, është zjarri i xhehenemit, është vendi i vujtjes dhe i dënimit. Njeriu çfarë duhet bëj? Duhet të ruhet zemrimit të Allahut. Duhet t'ia ketë frikën zemrimit dhe dënimit të Allahut të lartësuar. Allahu është më i deri që t'ia kemi frikën. Ta madhrojmë, t'ja kemi frikën, t'i ruhemi zemrimit dhe dënimit të Tij. Zakonisht njerëzit për shembull i ruhen njëri tjetrit, ose i ruhen shtetit apo i ruhen kësaj dhe asaj. Faktikisht duhet më ruhetur njeriu nga gjëra të këqija. Por t'i ruhemi zemrimit të Allahut është më e rëndësishme, se Allahu është më i deri me ja pas frikën, ai është më i madhi, ai ka gjithë pushtetin. Ai është gjithë fuqishmi. Gjithçka në dorën e Tij, të mirat janë në dorën e Allahut. Po edhe të këqijat dhe dënimet ndodhin me caktimin e Zotit për shkak gjunave që bëjnë njerëzit. Prandaj duhet me pas frikën Allahut. Allahu i lartësuar ka bërë thirrje në Kur'an që ti ruhemi vet atij. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Keni frikë Allahut tek cilët do të tubohen, domethënë që jeni frikë zemrimit dhe dënimit të Allahut. Gjithashtu ka bërë thirrje që ti ruhemi ditës kur do paraqitemi para Allahut. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Keni frikë ditën kur do të ktheheni tek Allahu i lartësuar. Thumë të wafa kullu nefsim ma kesebet, wahum la ju dhlamun, e pasaj çdo njeri do marrë shpërblimin e plot për punët që ka bërë, dhe njerëzve nuk do të bëhet as pak pa drejtësi. Allahu gjithashtu nga bërë thirrje në Kur'an që të kemi frikë zjarën e gjehenemit, zjarën e gjehenemit është dënimi më i rëndë. Thotë Allahu i lartësuar në Kur'an, wattaqu an-nara allati waquduha an-nasu wal-hijara, u'iddat lil-kafirin. Ki jeni frikë zjarën e gjehenemit, lënda e të cilit janë njerëzit dhe gurët, dhe i cili është përgatitur për kafirat. Me ja pas frikën zjarët e gjehenemit, me i rujt ati. Po si ti ruhet njeriu zemrimit, dënimit të Allahut të lartësuar? Me dy gjëra. E para është të zbatojmë detyrat e fesë. E dyta, të largohemi nga gjunahet. Detyrat e fesë me ran shahadet, me thonë eshhedu an la ilaha illallah wa eshhedu anna muhammeden rasulullah, ose mashkurt la ilaha illallah muhammeden rasulullah. Detyra e dytë që ka muslimani, që është shtylla e dytë e islamit, falja 5 kohëve të namazit, e treta, dhënia e zekatit pasurisë, e katërta, agjërimi i muajit Ramazanit, e pesta, bërja e haxhit, po ka edhe detyra tjera, siç është falja e xhumas, falja e bayramit, është respekti ndaj prindërve, është ruajtja e lidhjeve me njerëzit e fisit. Gjunahet, pak më përpara përmendet disa nga llojet e gjunave, me urrëtit edhe nga gjunahet. Atëherë, kush i kryen detyrat dhe ruhet nga gjunahet, është një besimtar i devotshëm. Ka bo se bebin shkakun për shpëtuar nga zemrimi Allahut, për t'i ruajtur dënimit të Allahut të rrecuar. Dhe kush ja ka frikën Allahut, ka me arrit mirat të shumta. E para njërë, Allahu i do ata që i ruhen zemrimi dhe dënimit të ti. Ata që janë devotshëm, i kryen detyrat dhe ruhen nga gjunahet. Ta njerëz i do Allahu, thotë Allahu i lartësuar në Kur'an, fa inna Allahu yuhibbul muttaqin. Allahu i do njerëzit të devotshëm. E dyta, Allahu i lartësuar është me njerëzit që ja kanë frikën atij, që janë devotshëm. Është Allahu me ta. Dhe të qenit e Allahu të lartësuar me ta do të thotë që Allahu i ndihmon. Allahu kujdeset për ta. Allahu i ruan ata. Allahu e lehtëson punët. Allahu i jep sukses në jetë dhe për gjithçka. Thot Allahu i lartësuar në Kur'an, inna Allahu ma'al ladhina taqaw. Allahu i lartësuar është me njerëzit e devotshëm, ata që kanë frikën atij. E treta, Allahu i lartësuar ka mua dhënë mjetet e jetesës, atyre që kanë frikën atij, që janë të devotshëm ndaj tij, do t'u jap mjetet e jetesës me bollëk. Do t'u jap rrezik me bollëk. Walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin min as-sama'i wal-ard. E katërta, Allahu i lartësuar ka me i mëkëmbër në tokë dhe ka mua bën përfundimin të mirë njerëzve të devotshëm, wal-aqibatu lil muttaqin. Porosia e dytë që ka dhënë profeti është me dëgjuar dhe me respektuar prisit, por prisit musliman dhe në gjëra të cilat nuk bien kundërshtim me fenë Allahut të lartësuar. Porosia e tretë është me ecë në rrugën e profetit Muhammed dhe të shokëve të tij. Se faktikisht kanë lindur shumë interpretime. Interpretime nga më të ndryshmet. Risin fe.
Dhe ne duhet të ecim në islamin e pastër burimor që bazohet në Kur'an, Kur'ani alhamdulillah është i përkthyer në gjuhën shqipe. Edhe në hadithet e profetit Muhammed, hadithet janë tradita e profetit ton, thënjet e profetit, veprimet e profetit ton dhe miratimet dhe pohimet që ka bërë profetit ton, janë mbledhur këto në libra, siç është Sahih Buhari, është Sahih Muslimit, është libri Riyadus Salihin, libri 40 hadithet. Hadithet e profetit Muhammed, pra bazojmë çështjet e fesë në Kur'an, është libri i Zotit, e ka burimin hyjnor. Në hadithet e profetit ton, gjithashtu bazohemi dhe në rrugën e shokëve të profetit Muhammed, se shokët e profetit Muhammed i ka lavdruar Allahu i lartësuar në Kur'an, radiyallahu anhum wa radu an. Allahu është i kënaqur me ta. Përderisa Allahu është i kënaqur me ta, ata kanë qenë rrugën e drejtë dhe Allahu i ka lavdruar në Kur'an ata që pasojnë muhaxhirët dhe ansarët, domethënë pasojnë sahabët që emigruan nga Mekka dhe u vendosën në Medinë dhe ansarët, sahabët banorët të Medinës, të cilët e mbështetën profetin ton sallallahu alaihi wasallam. Pra rruga e drejtë është rruga e profetit dhe shokëve të tij. Me u bazuar në Kur'an, në hadithe profetit dhe me kuptuar Islamin ashtu sikur se brezi i parë. Kush bazohet në këto tri burime që i përmenda, Kurani, hadithi dhe qëndrimi unanim, rruga e shokëve të profetit Muhammed, ai është në rrugën e drejtë. Dhe kjo është shumë e lehtë, alhamdulillah. Prandaj dhe rruga e Zotit është shumë e qartë. Është shumë e qartë. Profeti Muhammed kur vdiq në ka lënë një rrugë aq të drejtë si, domethënë, në cilë nuk ka asnjë farë paqartësie. Dita, data së cilës është si dita, kështu ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në një hadith. Fakti është, siç e ka përmendur profeti edhe në këtë hadith, që kanë lindur sekte, kanë lindur interpretime të këqija, sekte që i vënë shok Allahut. Sekte të cilët kanë ngritur tyrbe. Sekte që kanë mohuar të vërtetat që përmendën Kur'an dhe në hadithet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që kanë shpikur rite fetare apo ibadete që nuk kanë bazë në traditën e profetit dhe të shokëve të tij. Atëherë ne duhet të ruhemi nga rrisitë në fe, dhe kjo është porosia e fundit që ka thënë profeti Muhammed. Të ruhemi nga interpretimet, të ruhemi nga keq shpjegimet, të ruhemi nga sektet dhe të bazohemi në Islamin e pastër, burimor, në cilin që profeti dhe shokët e tij. Elusallahu subhanahu wa ta'ala që të na mbaj në rrugën e drejtë deri në ditën kur na vi vdekja. Elusallahu të na falë dhe të na mëshirojë, të na japë të mirë në këtë botë dhe ditën e gjykimit. Walhamdulillahi rabbil alamin.